Hemi, Albano dhe Ori. Alieni skemi lopa për të ngrëna. Ori në skemi, Juli, Ori. Ori, Juli, Ori. Qa duhet bëjt tash nëse haroj njëri? Ori, ti ke mbaruar shkollën dhe jenë kërkim të punës tënde të parë. O Zot, më shkoj jeta duke kërkuar punë. Ndërkohë që Albano, ti e di, punë ka po, s'ka? Profes. Ti nuk e ke këtë problem, ti je shefi. Ti Albano je shefi. Përshëndetje. Përshëndetje. A ma taj cajcen. Sjene. Mirë, faleminderit, si jeni ju? Mirë. S'kemi, si kalove? Mirë, të lutem. Mirë, çka ke, pse se jashtë dorëm, pse se lirëm? Jo, të lutem se unë jam diplomuar edhe kam ardhur që të filloj punë. Shumë mirë, shkëlqyer, se dhe ne kemi nevojë për të punsoj mjerës të rinjë. Po pra, jam gatë. Jam gati. Të kapa. Të kapa. Urdo. Jam gati të punoj. Shumë mirë, shumë mirë. Të kaloj edhe fazat, provat. Shumë mirë, ti kalosh të gjitha fazat, të gjitha provat. Shumë mirë. Po problemi është tash të bëhemi serioze, mos kujto se janë gjithë kështu, ordinera. Po pra, aman, se problemi është ne nuk kemi vende pune. Megjithatë un kam një vend pune që kam pasur, po e kam hequr. Juli, dhe mund ta ke punën. Ti je shitur si ambulant. Është të vëzhgoshi Artikovik. Po, është ule, shiko. Ule është makina ime. E kupton se makinën e kam me baxha. Urdhro. Zebam! Zebam! Qa për shetë, falj? Syze pa gjam! Syze pa gjam! Jo, qënë, dili ashtë ashtë i mos të ashtë gjera shuse, për i shpjegoja pozicioneri atë. Në falj, job description-i është ky. Ule shte makina dhe do vëzhgosh yjet. Job description-i do vëzhgosh yjet në rrog nga bashkia. Ule shë aty po. Dhe hapun baxha në makinës. Dhe ti një femër që shikon yje nga baxhaja. Dakord, po nuk është se un kam punuar ndonjëherë parë. Je një femër që do shikosh po, yjet nga baxhaja. Po si quhet profesioni kur shikon yjet nga baxhaja? Baxhe. Baxhiste. Po, je i sigurt që mund ta bëj? Je i sigurt që mund ta bëj se nuk Po e femër e bën meshkujt baxhistin, mos ta bëj femrat. Janë bërë meshkujt sot kështu. Ani eskët. Ani eskët. Qa po shet? Laciani freskët. Nuk duam, jemi vetë nga dibra, s'ka nëve, dilja është. Jo, se vërtet, unë e duat... Po. E të përqen si vënd pune? Për mua mjafton tjetë punë edhe që... Po, punësh, si do më shgënjeshti mua. Jo, se duat sinqerisht me ndershmëri edhe me merit. Nuk më shgënjeshti mua. Ama taj, taj, taj. Kalem të zyra ime të dhoma B6. Po, pse? Po se më kam maruar boje stilolapsit aty në zyre dhe këtu më mbushet stilolapsit me boje automatikisht. A, edhe të zyra punon për pun? Po si, moj ti jenë të reziti moj. Hajde me të dhoma aty të firmosim ato të putha. Të kapa. Të lutem, a? Hajde, dajtë se sa do bësht i kësu, hajde. Po sa do e kem rogën? Saj do ti, varet sa herë do punosh në muaj. Po, një avë s'punon do të, to tre avë shëngelen da diskutojmë, sa do punosh. Unë kam ardë punoj për ditë, do të rrë. Për ditë s'punon do të si atë punë që dua unë, një avë s'punon do t'i herë, në mujë. Ta shi, dhe gjo mua, ne të dy do kalem shumë mirë bashkë, a shojmë atë të dokumentat? Të dokumentat, dakord. Se kam dokumentat të tu. Po. Hajde. Kuj po... Ja, ullu aty sa të nëzirë dokumentat, ullu. Po ku janë dokumentat? Ullu aty ta shi, hajde, hajde, ullu. Po se, po më duket si krevat, jo si zyrë. Po si, po ashtu është zyra, po s'kupton di se kari lindur zyrat, jam bërë këshu, hajde këtu, hajde. E kuptoj, po të lutem, dokumentat. Mos ki frikë, sa vjetë që e ti? Unë jam 25. Sa ty, mamaja ime më kishte ba mu vlajnë vogël, vlajnë tjetër, po projektonin motrën. Mos ki merak. Dakord, të lutem, ku janë dokumentat? Dhe gjo mua. Hajde t'i gjenë tu se ku i lash kontratën e punës dhe këto t'i firmosit. Hajde këtu, hajde këtu. Po, je i sigur që këtu janë dokumentat? Më vjen shumë kuq. Hajde, futu. Hajde, mbullo, mbullo. Po, je i sigur që këtu janë... Mbullo, mbullo, mbullo. Po, jo se nuk jam e sigur që... E, Karim! E, Karim! Qa do mërë qunë, se sa... Qa po shetë? Brek me vrim! Pit. Ma, më sunë se në vërte ta. Prek me të jatë, të shikë të momë! Edhe këna tje e me vrim! Bjere! Ajo posë pa vrime, he? A, okej! Okej, ta një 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 një
kemi mbaruar akoma, kemi të shkuar pas publicitetit.